Kur mendon për 8 marsin, ndoshta të vinë në mendje lule dhe urime. Por kjo datë nuk lindi si fest, por si protest që në vitin 1908. Por si u për kjo datë në Tiranë. Edhe pse aktivistë të kolektivit feminist, por edhe grupime të ndryshme në qytet i dedikojnë shumë kohë dhe përkushtim marshimit të datës 8 mars, shumë media e portretizuan protestën si zaptim dhe promovim të komunitetit LGBT, por gjithashtu lënien e hije të grave shqiptare. Disa madje shpërndan në mas foto dhe video ku një prej pjesëmarrësve mbante në dorë pankartën "Jemi gra të egra". Realisht këto pamje i përkasin marshimit të vitit 2025 dhe duket se qëllimi nga pas është të shënjestrojnë individ të komunitetit transgjinor për të gjeneruar zemërim dhe klikim. Materialet që shtrembërojnë mesazhin e protestës janë një formë dezinformimi dhe përhapje e lajmeve të rreme. Në të vërtetë, pjesëmarrja e komunitetit LGBT tregon se marshimi i 8 marsit është një hapësirë që bën bashk të gjitha zërat nga grupimet e marginalizuara. Shënjimi dhe stigmatizimi i pjesëmarrësve ka efekt të kundërt, pra i sulmon pikërisht qëllimin për të cilin ka lindur 8 marsi, çka do të thotë kërkimin e barazisë dhe drejtësisë për të gjithë. Në fakt, organizimi ngriti problematika të ndryshme që nga gratë e Durrësit dhe Rriollit që po udhëheqin në rezistencën kundër ndërtimeve, rritjen e rasteve të femicidit dhe të dhunës, punën e papaguar, por gjithashtu dhe sulmet e grupeve konservatore dhe fetare. Të qenit politik nuk lidhet me pamjen, ngjyrën, seksualitetin apo mënyrën se si vishemi. Lidhet me guximin për të denoncuar padrejtësitë publikisht, apo për të folur për probleme shoqërore që shpesh injorohen, sidomos kur nuk prekin në mënyrë të drejtë për drejtë jetën tonë.